Nëse nuk e përmend emrin tim, prokuroria speciale nuk e sheh si mjaft tërheqëse lëndën që e punon. Kjo është një pjesë e reagimit të Nikola Gurevskit për hetimin e ri të Katica Janevës, në cilin ai në cilësinë e ministrit të financave përmendet si pjesëmarrës në veprime kriminale në Bankën Postare, por që nuk do të ndiqet penalisht për shkak të vjetërsisë së veprës. Gurevski pohon se nuk ka qenë informuar se ka pasur proces, as që e ka pyetur dikush lidhur me këtë lëndë. PSP-ja ja më përmend se para 17 viteve kam qenë pjesë e diçka që në atë kohë as si ministër nuk ka pasur kompetenca e as nuk i kam njohur pjesën më të madhe të njerëzve, e as që e di çka dhe nëse ka pasur diçka kundërligjore, e as që kam qenë pjesë në ndonjë mënyrë. Reagoi edhe ish-kryeministri Lupço Gjergjevski, i cili thotë se gjatë procedurës para hetimore mbi këtë rast është ftuar nga PSP-ja. Ati është prezantuar një bisedë telefonike për gjuar në mes të dyshuarit Tomica Glavçev dhe një zyrtari të lartë qeveritar, në cilin Glavçev ka thënë se Gurevski i kishte kërkuar atij që të merrte pjesë në privatizimin e Bankës Postare. Por sipas Gjergjevskit, biznesmeni dyshuar ka ndryshuar deklaratën në PSP 3 herë. Bëhet fjalë për procedurat e qarta të biznesmenëve privat, ku interesi dhe fitimi janë për kompanitë të tyre. Nga të gjithë personat e akuzuar, në jetë asnjë birrë nuk kam pirë me ta. Më vjen keq që përkundër faktit që nga PSP-ja vetë konfirmuan se Tomica Glavçev ndryshoi 3 herë deklaratën e tij, sërish kanë vendosur ta njollos emrin tim. Partia VMRO, DPMNE, lideri së cilës në vitin 2001 ishte Lupço Gjergjevski dhe Nikola Gurevski, ministër i financave, rastin e quajti për ndjekje politike. Sipas opozitës, qeveria përmes PSP-s merret me rastet e para 15 viteve, ndërsa hesht para dyshimeve aktuale të krimit.